Peshorja e gocën fali. Mbajmë një minutë kohë. Po bëjmë një sondazh rreth peshave dhe po e bëjmë kudo në Shqipëri këtë punë, edhe mos u fundi po e bëjmë këtu në Tiranë. A mundeni të peshoni sot të marrim peshën? Por duhet të ishni kudo. Kaç kishin gjithmonë ti? Kaç kishin? Po zoti më. O çuni, o çuni ç'a bën? Do të ishin çantën sa në pak peshë. Did you see that puffet? Okay. Wow, dia rajte këtu më çapë, çapë, në zot. Të lutem hiq ose kputet ose çantën sepse peshojnë më shumë. Po do të një kputet. Po s'ka, s'ka ndonjë gjë. Po deshë të ndihmoj, s'ka ndonjë gjë. Pa vaj kputet tu sëmë. Okej, po çantën e lotot në tokë ose ti qka? Okej. Po të t'ishe i kite të sëmë. Okej, po do nga japë. Do nga japë është emër mbi emër edhe nda të një. O, t'ja li pori çantën. Dërëvi, dërëvi. Ua. Ska problem. Okej, na të mirë. What, më i pusë, to tjeri që bënë, oh! Wow, ti mori. Datë lindjen, sa e ke? What, më i qantën, o tjeri! Nëse doni të shikoni mua me taka, nëse doni të shikoni Kevinën me mjekër ose Olimpia Nudo, bëni subscribe to the channel.